Ka njerëz të cilët e kuptojnë që disa persona, sidomos të rinjtë, të cilët nxitohen, ju të rinjtë nxitoheni më shumë, edhe ne nxitohemi, të gjithë njerëzit nxitohen, edhe nxitimi është pjesë e natyrës njerëzore, por sidomos ju të rinjtë nxitoheni në përkufizimin e shoqërisë, me kë do shoqëroheni, cilët janë kriteret, nuk keni kritere të forta e plot e plot gjëra, gjëra të tilla. Çfarë ndodh? Fillimisht, nëse ti mendon se mund të shoqërohesh me një gabimtar dhe ai gabimet i ka për veten e tij, por ti nuk do ndikohesh prej tij, ky është fillimi i gabimit. Përse? Sepse Allahu i Madhërishëm në fenë tonë madhështore Islamin ka vendosur dhe ka përcaktuar aty një institucion shumë të rëndësishëm i cili quhet El Amru bil Ma'ruf wa Nahyu anil Munkar, urdhërimi për të mirë dhe ndalimi nga e keqja. Nëse duam që shoqëria të jetë e shëndoshë, një shoqëri e mirë, duhet të duhet të edukohet dhe duhet të ndërgjegjësohet në formën më të mirë dhe në formën më të qartë vetë rinia, sepse rinia është pjesa dinamike e shoqërisë. Nëse një i ri mendon se unë nuk do mashtrohem, e kupton gabimin, e kupton shoqërinë e gabuar, por unë do shoqërohem me ta jo për të qenë i keq dhe jo për të arritur në gabimet e tyre. Ata të vazhdojnë dhe unë do të vazhdoj me timen. Më fal, po pse po shoqërohesh? Është e pamundur që njeriu mos ndikohet. Secili prej njerëzve ka një efekt apo ka një forcë ndikimi tek tjerët. Ti mund t'i japësh atij një të mirë, ai mund t'i japi ty dy të këqija. Ti mund t'i japësh ndikon dhe ti mendon se këtu je mirë, mund t'i mësosh atij dy të mira dhe ai mund t'i instalojë tek ty pesë të këqija. Dhe në fund je ti i humburi dhe jo ai. Ai vazhdon, ai ka përfituar diçka prej teje edhe pse vazhdon rrugën e gabuar, kurse në fund rezultati është që ti po merr veset e tij, apo ti po merr sifatet dhe cilësitë e tij. Këtu dhe fillon thyerja e njeriut. Thyerja e parë është pikërisht kjo, kur ti mendon se unë shoqërohem, por nuk do gaboj sikur gabon ai. Thyerja e dytë fillon me njeriun kur ai mashtron vetveten, duke qenë se thotë unë nuk do do ndikohem prej tij, atëherë fillon thyerja e dytë në çfarë? Do filloj të jetoj me të keqen, sepse ai e ka detyrë prej Zotit që të reagojë kundër të keqes. Nuk është kusht të shtyhet me njerëzit, të rrifet me njerëzit, të bëjë shama dhe sherr me njerëzit, jo, të flasë të mirën, po, të ndalojë nga e keqja, të urdhërojë për të mirën. Për hir të shoqërisë, ai nuk e bën dot këtë. Pas kësaj, ça do të vijë? Do të vijë thyerja e tretë. Thyerja e tretë çfarë është? Në momentin kur ai nuk gjen më dot forcën për të reaguar kundër të keqes, do fillojë të normalizohet shoqërimi me ta bashkë me të keqen. Pra e fillim e kuptonte që është gabim, pastaj e kupton që ky gabim është diçka normale. Por nuk mjaftohemi me kaq, sepse do të vijë një thyerje e katërt. Thyerja e katërt në momentin që ti shoqërohesh me njerëzit e ligj, me njerëzit e këqij, me njerëzit me vese negative, me sedër të sëmurë, me probleme sociale dhe shoqërore, fillimisht ishe ti ai që e pranove këtë shoqëri pa kushte. Kjo ishte gjëja, ky është gabimi i parë që hapen dyert e tjera. Pastaj në këtë shoqëri fillon thyerja, shiko, ti nuk do reagosh kundër të keqes. Atëherë ajo e keqe do normalizohet me ty. Vjen thyerja tjetër e katërt, e cila është ajo e keqe që erdhi deri në atë stad sa u normalizua, do të fillojë të të pëlqejë. Po. Do fillojë të të shijojë derisa vjen thyerja totale, kur njeriu lëshohet dhe çfarë ndodh me të? Ai masi i është normalizuar një e keqe, është fillon ta pëlqejë atë të keqe, atëherë nuk ka ngelur gjë, vetëm se do ta veprojë. Mirëpo, edhe këtu ka nga, të, nga ata të rinj, të cilët, edhe nga ata njerëz, domethënë, të cilët, prapë e mashtrojnë vetveten e tyre, duke thënë, shiko, unë gabova një herë, po nuk besoj të gaboj prapë. Kur gabove një herë, do gabosh dy herë. Kur gabove dy herë, do gabosh katër herë, e kështu me radhë. Atëherë çfarë çfarë duhet? Largohu nga shoqëria e keqe.